Even just. Sorgen. Vor allem mit dem Blut, ne? Dëgjo, unë po ju thirri prap. Ne i kemi plotësu formulart për garë. Po, në ora 3. Me datën 27, finalja. Po, po. Okej, faleminderit shumë. Ditën e mirë. Hyrë. Më falë, po... Nëse ke ardhë për ekskurzion, ne e kemë që kërkesën për mu. Kove të fundit po sillet shumë qëtetë shumë. Asë nuk po folë, asë nuk është aktive në mësem. Nuk po të kuptoj, më falë. Zonën. Zona Lekaj. E ka nga cëmë një arsimtari kësa i shkolle. Këtu, në shkollën tonë? E ka prejkë, e ka... Edhe po e kërcenan mas me folë. Kjo është një akuzë rënë. Jeni ka e dini qëka i ka fletë. E këmë vrejtë që diqka nuk është në regullë. Edhe e kom pyt, a ki naj problem, më nësh me ma thonë se... Unë jëmë shoqja jote ma ngusht, po ajo veç është përgjigj, mirë jam, jam lodh pak. Po ne disha që diçka nuk është në rregull. Edhe në orën e edukatës fizike, e thirë keni numër non-stop. Po ajo nuk ja qelke, deri sa shkojmë banjo me folë me to. Edhe unë e përcjela. Mandej e kom një të i thonë, ma ke shkatru jetën. Kom ju kalzu krejtve. Edhe ja ka njës me kojt. Edhe unë insistova shumë me dit. Mandej ajo më kalzoj që... Një arsimtar... E ka... Qëtëso? Qetëso, kjo është një gjatë të mërshme. Ullu, ullu të lutë. Ja ku marë telefonin edhe i ku më po do mesaje. E pare është... Mësre që është dënor, hajtë se su bënami për pak. Tjetëri mesaje është... Pse më në kove sot, nuk ka pas jeshin shkollë pa ty, orë pa lidhje. Jëm të të prit jash, del për 5 minuta. Nëse vënosh, e din që ka ndodhë. Ma hep më uqit telefon. O nuk dita që ka me bo, ose ku me shku. Edhe me ndova që jo, më një me mdimu. Se shumë pëtut nga që zona ka me i bo vetës diqka. Ke bo shumë mirë që ke ardhë këtu. Shoqja jote s'ka mu lëndu, t'jesh sigurt. Betohen që ai maskara ka me shku në burg.
A mund është më thirë zanën? Jo, nuk pëmenaj që është ide e mirë, se nështë ta njët keq në setin. E para është në moshën 18 vjeqarë. E dyta është studente e ti. E treta është shantazhon. Ti jesh e sigurt që ai ka me marë bërë kështu. E një arsimtare? Jo, nuk më ka tregu. Ka thonë më së mbet ma shumë. Alla babë, në mësem jam, falë qka ka. Alla, babë. Drejtor, a e mirë? Nuk po përgjigjet askush. Edhe unë po vim polici, veç mos dëmtohet zona. Nështë ta ma mirë është mos më shku në polici. A njëri do të më kalë më bërgë. Nëse rasisht baba i zanës e kupton. Ajo me pa dashtë i kishtë tregu vetë. Ajo nuk ja ka kalzuz, veç që po tutet prej qatë i arsimtare. Unë janë një babën zanës. A i ka me martu qiken, me njerë diku. A i ka qik, edhe është prend. Unë e di që nuk e bënë qatë sanë. Na nuk i ndimojmë, po ja shkatrojmë jetën zanës. Na ja shkatrojmë jetën nëse mojnë shëft. Na shta kjo profesori ka familje, ka fmi, ja shkatrojmë familjen. A ju do është me menu ma herët për këtë sanë? Baba i zanës. A i ka më që mendë kur ta kuptanë. Po pikrisht. A i ka më ardhë këtu. Ka më kërku me e taku profesorin. Në shta e vretë. Qka fitojmë na? Mandejnë se e kuptojnë shkollë. Në imi vendi vogël. Të gjithë kanë me folë. Edhe qika i ka fajtë. Drejtor, qka po thu? Kanë me folë për ta. A mendon që zona mundet me e përballu gjithë këtë problem, kur kanë me folë të gjithë për to. Susja i këballë, dhe që janë da për i burrit, s'kan lonë gjo pa thonë për to. Edhe jo që i ka pas fajt ajo. Burri e reke. Të lutem, mendo për shoqen. Mendo. Zona. Zona, këqyrë mu, ti nuk i bukë kur që keqë. Apo kupton që ka po thëmë, ti nuk i bukë kur që keqë. Edhe ajë du të mundë shku, ti nuk i bukë kur që keqë. Po duhet në. Ju, zemër, ju mos duhet. Unë jam këto për me të ndihmu. Merë frimë, edhe që të cohë. Edhe po të betona që kur që keqë ty s'ka me të ndodhë. Thank you.